mendoj që nëse na duhet ta ri definojmë veten si një shoqëni e suksesshme edhe si një shtet efikas, atëherë ajo duhet me fillu me një kontratë tre shoqënore, me një beslidhje tre brenda shoqënisë tonë. Pra na duhet përsëri mu marrë vesh cilat janë vlerat për cilat na jemi të gatshëm të angazhohemi bashkë. Cilat janë definicionet e kategorive të rëndësishme për ne, çfarë janë liria, kombi, demokracia, pra a jemi të e folë të njëjtin send edhe a jemi duke e mendu të njëjtin send, sa hare që bisedojmë për to. Një shoqëni e cila duhet me do e mos të rikëthem një komunikim me zveti edhe të zhvillon pra një kapacitet për mirë kuptim edhe për bashkëpunim. Mendoj që gjatë viteve të lirisë së pas luftës, këto vlera jo ndamtu shumë, edhe sot duhet me e rifilu procesin e këthimit të besimit në njëni tjetërin.